E di, ama duhesh me bo për hatër të këtij veni, për hatër të këtij populli. E ku me morë fuës me bo këtë punë, burë? A për shesh që më ka shkatru? Ku me morë tonë atë fuës që në me folë gjakën e djollit? E di, o burë, e di që nuk i kilet, e di që i kishtirë, po... Sët për sët, nuk ka ma burni se me folë gjakën e djollit. Milazim, ti e din fort mirë se qëfar nere, qëfar respekti kinë të onë. Në kofë se ti e folë gjakun e djallit, sot krejt këta tjertë kur të morën vërsh që ti e ke folë gjakun e vetëmi djallit, nuk kanë me pas qare pa e folë gjakun që e kanë me zbitë. E qysh me folë o burë? A i ma vrovë Sabin e Zotit. Po të kuptoj o burë shumë mirë. A ma dhe ti dush më kuptu mu. Milazim. Sa të kemi një kuvend në të gjemës. Kam qef me të pa dhe të vjetë. Duhë këmi kismet. Paq paqën e bardhë. E mu izën se po që në ka doli. Por rima Hasan. Shumë falem njerë. Izë dha pe zuti. Ma bo halal. Hadë e valha. Kartë mirë. E valha. O burë, a thu që gjakun ka me na i falë Milazime? Nuk e di e gru. Balë jam të tutë. Ka gjatë Danielës ja hum që Milazimit. Halon nuk kam mujtë me bindë me na i falë gjakun. Nuk e ka letë me na i falë gjakun. Ja kemi mshelë derën e shpisë. Edhe kësoj herë, nëse nuk na i falë, du me hi vetë shpi. Me thonë vromë. Nuk ban me hi njerit shpe, i kemi gjak barq. Veq i shala zotin animan. Nuk muj me najnë mshel mo. Po veq, na ja kemi mshel derën e shpis një lazimit. O bo kjo punë, oj gru. E zot, hajrë bane. Po qysh e morën mrapshtën kështo? Dohet me bo një gjithi. Ska përmë thu me boj, Jakub. U mu shtoj Hasani. Bac, e di që bodhë zore ki, po nashtë akon mi me mshirë këtë punë. Po qysh me mshirë, Bac? Kam plakët modhe në shpjetën. E di, Bac, e di. Po do të me bo për hatët familjes. Për hatër të gruës, për hatër të qikës. E nuk bërë milion të një jetën, familjen, në këtë gjendje kështu. Se këm letoja, këm vlau, ja. Do të milion oma shkrej këtu sene, e mos milion familjen këtë gjendje. Orëmzi! Orëmzi u! Po! Orëmzi a këtu? Po, po! Mirë se të ka pru zotje. Oh, mirë se gjitha, hajdi mirë, se dhe. Mirë, që shjetje? Mujtë, Hasan. Baba që ka dole. Hajde bëjrëm shkëm rëmë. Turit njera, falim njera, po unë gjëm së të në borë. A kjetë e Milazimi, Hasan? Po, kështë aj. Edhe, qka tha? Milazimi ish lodhë fort. Kjo punë fort e ka shkatru. E, unë shkuva e hina në borë.
E këmë ngushtu këgja fort. Pse, qëka i tha? Ja lipa një bërsh të moqëm që më ka pos. E nuk më tha ju. Veç më tha që... që shpomun është më ma lip. Gjokën një a folë Ramzis. Bof shajro, Hasan. Ramzi. Do një me pas kujdes të ashe mas. Me vene ko. Emil Azimi më tha që për sot keni bes me shku dytë në gjemës. Hajt bëf shasën. Unë këmë mënu një u kry këtë punë që është mas mire. Ama dhe ju dënë me pas kujdes se keni rënu fort Emil Azimi. Hasan, veç a bëhat kjo punë, se ku është pe antarëve të familjes, as ka dyrt Emil Azimi të s'ka me i ra. Qashtu dohet. Se tash e mas, gjdo punë që e bëni, i bjen që nuk përbëni hesap Milazimi. Të në me pas kujdes fart. E kryme o kjo punë, o Hasan? E, izën, se unë qova. Iza pe i zote, ahir bafsh. Izën pe i zote. Hajde, Amiri. Po më duket në kokë e mirë, diçka. E ku ku me konë mirë e grue? E pëse, qëka u bo? Ke Hasoni, zëtë, e më ka ngushtu shumë. Po pëse, qëka të tha Hasoni? Ja kom një bërës më Hasoni të më do më jakëty. A i ke sot e më dy pjebis, por e më zinë dhe vlovën e ti. Bile dhe më thanë me shkunë një kuvenë në të gjimës. Po mere Jakupin e shko edhe ti Anjeri. Po, po, më duhet në shku, po, bima pakuj se nuk e më bashkë mirë diçka. Nuk po moj më benë. Ka ardhë koha me morë qokën. A thua, ku shku ka të? Besa heç nuk vedi aso. Se dja po boj mirë që po shkoj maja. Do t'me shku. Nalu, qika jem? Jo, non. Nalu, se baba ju t'ju ka dhonë besë. Qka? E kanë lënë mëzatit në të gjimës. Shola nuk ja folë, baba. Duhet me folë, qika jem? Nuk është pushka për ty. Non shkova. Ama nonës. Ngoje nonën. Hajde në gjitë me në shpi. O da Shamir, sot ju kemi thirë me Hasanin që bashkë si katun mu morë vesh. Që mos me pas mo nga të resa e mos marrë veshje me zviti. Po gjim, qyrë burë mos me pas nga të resa e hasmerin me zviti, kur kjo burë u që e ma vrojt e djollin matë mirë në ku. Milazim, njerëz jemi. Tonëve mundet me nabo vaki kjo punë. Por na duhet vetë me i nalue e me i harrua të të këshia. O burra, unë e një mirë Rëmzin. Edhe menja ma merë që Rëmzia nuk e ka bo atë punë me qëllim. Po, e një mirë edhe Milazimin. Edhe di që është kë burë i fort, edhe kur është fjalla në bo për atë dhe, kjo ka bo edhe ma herët, bo në dhe tash. Edhe bo pa shperë shërë thajke, Milazimi nuk rritët kërë puna për atë dhe. Musin e ka mu është ta një pak si shumë a burra. Burra
trimni e burni është me fal e jo me vra. Prandaj duhet të bëhemi bashk e t'i harrojmë të kalumën. Mos t'ja kthejm pushkën vllau-vllaut, se ato kem ku me përdor pushkën edhe në vene tjera. Burra, ku na jemi bashkum, hasmi s'ka shka në bonë. Po ku na jemi ndomë, të përqomë, e në asmerimin e në tjetërin, atër hasmi veç ka vendë të përcu. Qashtu është do burra, nuk të zojmë ja po qefin armikët. Milazim, ka të zojë e burnin tonë e burë. Falja gjakun, rinis dhe venit tonë. Burra nuk është sen matron se me shtim dhe je vladin. Gjokin për jafoli për hotër të Kosovës e Shqiptaris. Gjokin për jafoli për hotër të Hasonit që jakon pos një bërqë të malë me jakëthyje. Folë të këfë gjokin djolit. Të rritë njëra e këfsh me faqet bardhë. Në njerë këfsh. Këfsh faqet bardhë. E zotit të drujt. Kofsh pas e borë, në zemë burë. Në njërë kofsh e burë. Kofsh pas e borë. Në njërë kofsh. Zotit drujt. Kofsh pas e borë. Andjet. Kofsh pas e borë. Andjet. Kofsh pas e borë. Kofsh pas e borë.